Miqtemi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku rikthehen temat, rikthehen personazhet në këtë studio. Do të flasim pikërisht për masakrën e Mamurrasit, e cila është diskutuar gjatë në një përballje të drejt për drejt, edhe me familjen e viktimës, sepse babai i këtij të fundit ka ndërhyrë në një lidhje të drejt për drejt telefonike me datën 4 dhjetor të vitit 2018 drejt për së drejti në studion e emisionit tonë. Ai vendosi të thyej heshtjen dhe mos ta lë diskutimin e tij vetëm me lidhjen telefonike që u bë drejt për së drejti me datën 4 dhjetor të vitit 2018 në këtë studio. Për më shumë diqni se kush është historia dhe masakra e Mamurrasit, për gjithë ata që nuk kanë pasur mundësi të na ndjekin as në kanalin tonë në YouTube dhe as në emisionin tonë të drejt për drejt nga kjo studio, dhe rikthehemi se çfarë ndodhi me 4 dhjetor, kush është kjo histori dhe e vërteta pikërisht e mbijetuarit të masakrës, personit që ka humbur djalin, por u plagos edhe vetë nga e gjithë kjo masakër. E ndjekim historinë dhe rikthehemi në studio. Ngjarja e rëndë e ndodhur në 23 shtator të vitit 2015 në Mamurras rikthehet në studion ton. Dy vëllezërit Tom dhe Enrik Mamli janë përfshirë në një konflikt i cili fillimisht ka qenë thjesht fizik, më pas ka degeneruar në përplasje me armë. Për shkak të një mosmarrëveshje të dikurshme, vllai i vogël Enriku është ndaluar nga një kushëri i cili kërkonte të sqarohej. Pas refuzimit e përplasjes fizike mes tyre, ka tentuar të iki. Në makinë kanë qenë të dy si vëllezër në momentin kur një automjet me xhama të zeza i ka prerë rrugën. Motra e tyre Valbona, teksa ka shpjeguar ngjarjen e rëndë, ka thënë se 4 personat kanë qelluar në drejtim të vëllezërve të saj dhe ata janë kundër përgjigjur për t'u vetmbrojtur. Nga personat që ndodheshin në makinën tjetër, ka mbetur një i vrarë dhe për këtë arsye të dy vëllezërit ndodhen pas hekurave, duke vuajtur dënimin. Gjatë transmetimit të drejt për drejt, ka reaguar babai i viktimës, i cili është përballur në telefon me motrën e vëllezërve Mamli. Sot ai dhe vllai i tij, i cili gjithashtu ka të birin në burg për shkak të kësaj ngjarje, do rrëfejnë një tjetër version. Ata pretendojnë se vërteta është manipuluar dhe jo vetëm në studio, por edhe në organet e drejtësisë. Drejtësia dhe gjykatat kanë folur, kemi pikërisht vëllezërit Mamli, njëri prej të cilëve ishte në një lidhje të drejt për drejt nga burgu i Shënkollit, ato përkatësisht janë dënuar me 29 dhe 22 vjet heqje lirie, çfarë i bëri këta të fundit të bëhen protagonistë të emisionit me zemër të hapur. Por teksa ne zhvillonim emisionin e drejt për drejt në televizionin News 24, reagoi menjëherë familja e viktimës, të cilës menjëherë ne i kishim dërguar ngushëllimet tona të drejt për drejta, por kemi hapur edhe plak të tjera në këtë familje. Ajo që më bëri përshtypje më shumë personalisht ishte fisnikëria dhe qytetaria e familjes së viktimës. Babai, i cili mbeti i plagosur nga kjo tragjedi, por humbi dhe djalin e tij 35 vjeçar dhe ka vendosur ditën e sotme të rrëfehet drejt për së drejti në këtë studio, por kushti i vetëm i zotit Evis Tafa ishte që patjetër të mos ishte pjesë e studios emisionit ton. Me mua në studio zoti Evis Tafa. Faleminderit shumë për emisionin. Inshallah nuk bëjmë kështu emisionesh ma, bëjmë për kulturë, Shqipëria ka shumë halle. Se kësaj natyri, inshallah se nuk bëjmë ma, po ka ngel me thonë inshallah fjalë turke, a kam në të vështirë me gjithë. Je shumë drejtë, zoti Idris, dhe kjo qytetaria dhe fisnikëria jote më ka bërë përshtypje që në lidhjen telefonike të datës 4 dhjetor. Megjithatë, ke mbledhur të gjitha forcat, kurajon, në fakt ke vendosur që ta fshirësh portretin tek teleshikuesi, por gjurmët e asaj masakre duke në portretin tuaj dhe do ta them pas pak pse. Më lër të prezantoj edhe të ftuarit e tjerë. Me mua në studio avokati zoti Idajet Beqiri. Përshëndetje avokat, mirë se erdhe. Me mua në studio Eduard Tafa, psikolog. Përshëndetje Eduard, mirë se erdhe në studion ton. Helena Halilaj, opinioniste e jon, përshëndetje, mirë se erdhe, pedagoge shkrimtare, vjen nga shoqëria civile. Faleminderit Helen që je në plagën më të rëndë të shoqërisë shqiptare.
Flasim pikërisht jo vetëm për vrasjet, për ekzekutimet, për masakrat që nuk duhet të ekzekutohen, siç e përmendi edhe zoti Idris, dhe ne shpresojmë që histori të tilla të mos diskutohen dhe të mos i dëgjojmë më as në për kronikat tona të lajmeve. Zoti Idris, çfarë ka ndodhur me 23 shtator të vitit 2015 sipas këndvështrimit tuaj, dhe më pas do dalim se a duhet ishte parandaluar kjo masakër apo jo? Po, faleminderit edhe një herë, qofshit në ru. Unë kam marrë jashtë mësive, se kam marrë qësu, se me thënë drejtën. Se e buj nga ismunia kronike. Zënafile e Ngjarjes, i djali i vllajt tim Edmond Hasan Tafa, ka boj nga tres me këto vlez, me këto kalamitet dëtë Mamlit. Një shtet të veriut, veriut ka veriut të Evropës, në 3-4 shtete nordike. Nuk më kujtohet shteti. Suedi. Edhe ajo është importu në Shqipëri. Të shtë nuk e di kohën, sa ka zëtë nga tresa atje me nga tresin këtu. Megjithatë, ju vut në tjeni nga nipi juaj që ka ndodhur pikërisht familja Mamli dhe nipi juaj në një konflikt në shtetin? Jo, nuk e dishim fare. Nuk e dinit? Nëse dishim, kur ato nuk e Kur jeni njohur pikërisht për këtë konflikt që kanë pasur? Me dëtë Mamlin, kalamitësia kam njoftun, fare. Emigracioni, edhe moshe e vogël, edhe që të njoftë du të kesh disa faktor. Kur e mësove që familja Mamli dhe nipi juaj kishin konflikte? Unë mësova nga tresën, nga Edmond djali i vllajt. Ta kam rrafta djalin e do të bëmë. Jo ata si jenë rrafë më Suedi, po një nga që jenë 4 vlezëri e këta. Do të Mamlit. Unë do të Mamlit në kam njëftë të shtim me nga tresën. A i faktikisht, a i ka 700 metra lek shtëpisë time. E ka bo para 10 vjeç. Mos i ftyra kam pas njëftë do të Mamlin, po nuk ma dha mundësia me njëftë më shumë. Pra, nipi juaj me një pjesëtar tjetër të familjes Mamli në Suedi kishte bërë një grindje. I ka raj shpulla, e ka hik. I depërtuar nga Suedia... Nuk ka marrë mjekim spitalar. I depërtuar nipi juaj nga Suedia, se shumë e rëndësishme, zoti Idris, në Shqipëri, përsëri kjo grindje... Unë e pyta pse rrafe, gjallë dodës. Enrikun. Por ndërkohë, në Suedi, po pra Enrikun. Në Suedi, konflikti nuk ishte midis nipit dhe Enrikut. Se duhet arrinte Enrikun? Tha, vite tha këdyshani, sa ishte shiste, një ushimore. E ka 2 fëmijë. E në, tha, nuk është, tha, shifte shtrem, tha, me i nate, ky Enriku. Edhe jenë zanë Mamurras, jenë zanë, janë kapë me dorë. Po unë nuk e di se me plagos. Në rrafë shumë me grushta. Ka marrë pjesën e një djali vllajt tim tjetër. E ka emrin Tualant Berberi. E i ndryshin emre ta për i rërësi me hik jashtë. Si duket nuk sjellëm njëra ne, në ndryshin i mbi emër, dhjetë mundësia me hik prapë. Nuk kështu me ne. Unë të flasë vetëm të vërtetët. Ja pse jeni treguar qytetar dhe mua më ka bërë përshtypje rrëfimi juaj që herën e parë në lidhje telefonike, se po tregoni i sinqert edhe ditën e sotme. Mirë, zoti Idris, ju u njohët pikërisht me këtë grindje që kishte bërë në Shqipëri, nipi juaj dhe Enrikun. Bashkë nipat e mi me Enrikun. E kanë rraf. Edhe pse inatin e kishin, edhe pse inatin nuk e kanë pasur me Enrikun, a? Në spital, nuk thamë, Edhe pse inati nuk e kanë pasur me Enrikun, pra sherin që kanë pasur në Suedi nuk e kanë pasur me ta. Se shikote shtren, me inate, si që kenë shqiptarët me nivel tullët. Si shikot mund ty, unë ty, kushtet më i fort, futi shpua njëri tjetëri. E unë thash ke bo shumë, nuk ke bo gabim, ke bo faj, thashun, shko, i ke shpije, thashun, zed dajat, agjat, merru veshti, thashun, isha e në rruglohu me taj, thash se ka mundësi më rruglu, për dirësa nuk e ke vëra.
me plagas, me marrë me ekim spital. Se me marrë me ekim spital dësho puna. Edhe nuk ai ka kap 2 veta, ka çu 2 veta. Shok, hem paleston edhe të palestatyve. Ka çu 2 veta mu pajtu, nuk ka një. Edhe më tha mua, Gjergj, tha, nuk një gjë mu pajtu. I thash, po hik veti, thash. Po dhe ko ka shpinë, në ma galzem i gisht. Unë për kokë në fëmis nuk dishtë se ko ka një shpinë. A i ka pas një larkë shpis tim para 15 vjeç, 4 kilometra larkë. Diku ras mali aty. Zoti dhe ajet mund të di, vzheja, sipa, liseni. Po juve, ku jeni juve? Unë jem poshtë, jo, në Mamurras poshtë stacionit. 20 metra poshtë stacionit. Edhe hika unë. Kur hika të në fakt e kishe nga trova shpinë, si ishin 4-5 shpije aty, edhe tha ka shpinë aty. Shkova ke porta, nuk u përgjith njeri. Edhe unë otërhoqja i qik një 20-30 metra, në ato momente i vje i jati, vje nga Mamursi. Dhe mu Hapur, tha, pse u ngreu, tha, hajde ki shpije, tha, s'mo nuk pres, kanë bestë. Unë tham, ka dalë nami se kam ashtlatur, me tha me Emision këtë. Ka vra në unë i luqu, i thash, unë s'kam pas lindët herë, nuk e di, i thash, e di historianët, i thash, unë nuk kam marrë për këtë qëllim, unë kam marrë për hallet që nga tru kala fëmit. I thash, me gjithë mënyrë, si mu rrugullu më shkoj ma gjatë. Unë faktikisht, jo se atëm këtu në emision, unë kam pasën parim. Se a i djarë si avra ka qënë i qiki livishëm, ka qënë jësit të 2 tjertë. Edhe kishte 5% fëmija ime, 95 euro lisha fajnë fëmijës time. Edhe duke edhe me pagujmë ato mundësit e mija që kisha. Më tha mu jo, tha, më ka dalë nami, tha, kështu beraktar, ka që nivel, mund s'jam mura për kesi. Po, më tha mu, atë më dojgji mu, tha, a din, tha, vëzit tuj që ka arë, tha, ke shpje ime? Faktikisht e vlaj malë nuk e dit, e dite a i vlaj vogël, se ma i vogël se unë. A i kështë arë nga Stamolli, u babra që në Zemer, në rrugë që ishë shumë smurë. A gjallë dhe ka marrë me ta bile, a i jepë makinë, se unë së në jepë. A i më tha mu shkotha, e thuj se unë kam bë 3 vjetë u kështri me ta, më që sa mundësia më rrugullu të rrugullonë. Në bastë fjallet dhe vlajt, unë isa dritë shpisë ati, se unë shkohë me kokën time, kur së të harë i gjana e tjetë, i gjaja praf fjallë turk është. Po në e në mësuna malok të nëse, malok jem në unë. Bile malok ma i mëllë sa i dodas, unë joftë më kishë. Unë e ma thellë, po unë kam ra shumë vite për para, nga mërësi e krujës. Edhe më qirosim me kafe, i shokë i shpia, i thash ju e di, i thash, unë kam marrë me pëlsimin e 2 vlezëve, e gënjeva, nuk i dërgohet, vërtetën nuk isha frikë, se me thonë kam marrë mas kokës time, kokë në vëllë kisha frikë, se më pretë më pese, se njifësha. E njifësha për kisë, me thonë drejten. Më që se me e mundësia do të dërgej shkurtimisht në këtë emision. Nuk e njifësha për njërit mirë. Mirë, do të atërgojmë pas pak, Zoti Idris, se kam shumë probleme, kam shëndetin tuaj, dhe më duhet të fokusohemi pikërisht tek masakra. Me sa kuptoj unë, të 2 babalarët e familjes Mamli dhe të familjes Tafa janë takuar së bashku. Viktim, kam mbetur djali juaj 35 vjeç që nuk ishte absolutisht fajnë në gjithë këtë histori. Edhe djali i familjes Mamli, disa ditë më parë i ardhur, edhe ai nga jashtë Shqipërie. Jo, s'ka livizaj. Toma kishte... Nisja në burg në Gjermania akoma, në 2 të shumë nuk jenë në burg që shkën... Tom Mamli kishte disa ditë që kishte ardhur nga jashtë Shqipërie. Pa prit, është ina në vazhdim. Oke, e vazhdojmë. Si me ndonë, në këtë biset që bërë me... Unë i thash ka marrë, më që se ka mundësi të rregullohen, i thash, unë ishe për të thonë më falë. Dhe qatë kisë që ka, edhe si kur me shonë fajtorën, mi thonë më falë. Po në mund t'i kam thonë, se ma i men të shti, po unë i thash a mundësia më rregullu më burë, i thash. I thash, këni 3 vjetë ushtarë me vlejnë tim. Ishte i gatshëm? Ti rregullon të marrëdhëniet, ishte i gatshëm? Ishe shumë i gatshëm. Për një unë jem me habit. Po sirë, tharë burë, tha, shëqin si i kena shnështa, a këtë mundësia, tha, është më rregullu. Me këto lafa unë dula, a i tha du të qeke shpia, tha që ke smurë, tha, e du të takej, tha, në vajnë tanë, tha.
se i thash në aradën gërvat me serum e me ilaç. Ka arë në ka vlej ka taku, edhe më tha mu, tha mos e mërzit, tha se më vjej djallë, tha me emrin Tom. Ate më dëshkin të shtej emrat me Tom Mamli. Të shaj trete, i dyte, nuk e di, me thanë drejten. E në tha, mas ta ka të disht të këj përgjigje. Me gjitha ta, unë do të vine se ke vlajat i madhi, tha, që thot, tha e. Edhe këto bon, ma bete që isha bon në shpia ti, bon edhe aj. Se ishte për t'ju në shtru, po ku ka dish me pasnic, si nëth kështu. Qatë kjo që ka me thonë, më falë. A i tha, më ke vera atje më së di, djali jatë ta vite për ditë të pa shtrejtën, e djali im ka bo, faj, jo gabim, e i ka rabë shpulla, e ka rafë. Me gjithë të anan berberin, djali vlejtim, i më bote dy, që e kënë rafë ata. E këtë ashtë me e pas sigurët, se me shanë tek për tek, ishin frikë në është. Edhe, mas 3-4 dish, mas i ka arë kjo toma, ka arë kjo shpime, nuk ka në alfare, vetëm ma ka po me kishë kështu. Doda. Nuk pajtojnë. A në unë më thonë drejten, do t'jesh i kujdesshëm me këto tipa, se këto jëse jenë shumë faktorë, pse jenë kështu. Në asun e zidhim se në këtë emision, vetëm që se për shumë shteti forcohet, shko ke 5% shisha dhe ke 6%, pagush 2% këtë dalin, këtë kështu dalin, këtë vareza. Edhe, unë shkova ke vlej madh, i thash, shko lodhe trunën, i thashën, ku i ka dajtë, unë sun hesë mos jem smur, i thashën për vetë. Ti je maj fort, i thashën, i interesohu, i thashën, se që lo kishë puna, i thashën, angel pishmang më rapë. Mas 2 diq, ka pas përshku, të interesu vlej, që i ka dajat. Mas 2 diq, kam dalë Mamurras me marë sa ilaç. Ilaçe, jo shumë shtrejta, se mu më bëjnë shtrejt, me 400-500.000 lek. Po ilaçe kështu qesu, se thjeshta Mamurras. Kam marë ilaç, kam pi i birë, kështu, kriko, mi mësus. Unë me thonë drejten, nuk kam një arsim mjaftueshëm. Çdo njëri ka sjeft arsimat, po për disa arsyshe dhe sërë, unë kam arrit. Se nuk kam arrit me marru shkollë, ose mund të jem si intelekt në mesatare, jenë shumë faktorë. Ishin në fëmi shumë, 7-8 fëmi. Edhe, kur unë nisa ke shpia, me ardhë, më kujtu, thash për shkëke, është i fabriku unë liatë, mund kanë gjadës, këtë kesa kur me rrugën me shku, ishte, se të shesë është maja, fabrik, që me rrugën shko ke shpia ime, aty mund në gjade, unë ala me taku, kur t'i bje një 3 kintal ulli, mi ba vaj. Në të momente, kam pa i njëri të shtëri 15 metra. Largë prafërsisht. Se këto du t'i mas ekspertizë, se ju një avokat. Do të filloj në e ka ekspertizë, se unë të shte e lodha të unë qa punë pa eksperti, qa pa Tregoj ngjarjen, mos tregoj silla, se këto mase nuk kanë shumë rëndësi, se edhe ti lodhesh edhe kështu. Po ngjarjen me njerë, në mënyrë telegrafike. Në telefon të folë, para 10 minuta që ndodhë të ngjarja. Edhe kam hikë me pa atë burin, si ba atë vajnë, ose nuk e pash për momentin, pash njëri të shtëri. Unë i thash jepni nimi, i thashun, se ka shtyp makina. O nuk e disha se e këshin rraf këto. E kanë rraf se kishan shok me këto kalamit tonë. Kalamit e vlezëve, mi. Pri natë pëse shëshërohësh me ato, e kanë rraf këta, këtë Dorjanin. Dorjan Mamli, më kujtu, Dorjan Mamli. Kushuririn e tyre, e di se kanë të në këtë studio. Mund të kem djelaqa, ma lërë se ditë. Kushurin i tyre. Edhe në ato momente, ka ardhje makinë. Kënë qanë këto, 3 vlezërit. Nuk kanë qënë 2, pa 3. Për këta mbaj përgjësi penale, për çfarë flas. Me dokumenta i kam këta, nuk i kam se i kam inatun. Po? Edhe kam pa 2 gërë ka zjarri. Drejtim me kokës time. Unë jësi që i shkath, pa fati ka herë edhe fati. Kur mi vend varfë që shina në një mënë fati në është.
E kam lëviz këtë kështu, se ata më vriqin mu, po ishin 3-4 aty, se ishte i klub aty afër, sa këtu ishte 5 metra lak klubi. Edhe unë reflekse, e kam lëviz kështu. Ka qenë 2 gazjarë, ka qenë 3 vete, 3 vlezit, njëri ka qenë mrapa, 2 kanë qenë përpara, shoferri edhe pasazheri në vend para. Edhe nuk kem zarru, kam ra kështu, edhe e kuptova si jem plagës. Po qa shkallë se dishe, se nuk e dhja si njëri sa pasohet mrapa. E kam vu dorën këtu, dorën e majtë, edhe kam hy në klub. Kam kalu derën tjetër, po ishte i rrjetë dosha me hik, me thonë drejten, se çdo njëri hik. Edhe që jeni mi e dritu atë armën, se ata mjetën luftarake, ata fundën kategoria 3, 4, ata nuk e në bëmë më vra njëni tjetëri. Ata e më pa për arsyet tjera. Edhe kam shku ka ambulancë. Ka ambulancë për shku më ambulancë për shku më spital ushtarak. Kur e mësuat vdekjen e djalit tuaj? Faktikisht, unë nuk më lanë me pa televizor, se unë më dozi qi. Po menja së më shkote, prapë se prapë me thonë, më më shkoj menja kur nuk edhe si një nga të mirë me më taku kësë spitali. Në momentin që ju jeni plagosur... Nuk më lishin me pa televizor për istë. Zotë Idris, se duhet i mbledhim pak emocionet për shkak edhe të gjendjes tënde shëndetësore. Në momentin që u plagosët, e kuptuat që kishte të bënte pikërisht me problemin që ju kishit pasur pak ditë më parë? Nuk më shkoj menja fare. Nuk të shkoj më përpara? Ja, nuk si shkoj të kërkuim menja, se nuk ishte puna mu vra. Si të mos unë, djalim. Djali vlejt të ma, kështë rapër a i shpu. Po pra, ju dhe djali juaj ishit pafajshëm në këtë histori. Nipi është i përfshirë në një histori dhe në një ngjarje me familjen Mamli që në Suedi, thoni ju. Gjë që e pëhuan edhe familja Mamli në emisionin e kaluar. Por, problemi është që Tom Mamli është dënuar me 36 vjeçari, i cili ishte dhe pjesë dhe protagonisti i emisionit të kaluar, thot, unë jam dënuar me 29 vjet heqje lirie. Mua më kanë bërë prit, unë kam qenë në bashkinë e Mamurrasit, kur vllai vjen dhe kishte armë dhe Aleksandri për këtë e ka pohuar, është vedorzuar në polici, ka thënë që për vetë mbrojtje kur kam parë vllain, pra Toma ka qenë i plagosur ashtu si dhe ju. Dhe Aleksandri në ato momente e ka ditur Tomën të vdekur. Për shkak të plagëve që kishte marrë. Pra, Tom Mamli thot, unë pse u dënova me 29 vjet heqje lirie. As në ngjarjen e Suedis nuk janë përfshirë. Në Shqipëri kam ardhur 3 ditë përpara masakrës së ndodhur me datën 23 shtator. Kam ditur vetëm hallet dhe problemet e familjes që ju, zoti Idris, keni shkuar tek babai i tij. Pra, Aleksandri ka pranuar gjithçka. Ai është protagonist ndoshta edhe ngjarjes, sepse një javë më parë ishte rrahur nga nipi juaj, apo jo, nga dy niprit tuaj. Prandaj mos ha kohën. Për kokën e fëmijëve se nuk bëhet be, me qenë gjokatë s'bëhet be, sa atur me bëhet be kështu, kanë qenë të 3, kanë dalë qëllimisht, unë kam dokumenta, çdo njëri normal, si puna ime e kuptoj, jo profesori si është, ka marru juridikun, arresh me këto punë, ato kanë dalë qëllimisht mi vra. Me vra këtë tonën berberin, që i ka qëllu, e ka rraf. Me në vrapë, po mu që e bona unë atyve, unë si një fshafare. Enrik Mamli është, thash edhe njërë, është vetëdorzuar, ka pranuar gjithë shka çfarë ka ndodhur. është një masakrë e vërtet, kemi disa të plagosur, kemi dhe një të vdekur që është djali juaj 35 vjeç. Por, Tom Mamli thot, unë me 29 vjet heqje lirie, i plagosur ashtu si edhe zoti Idris në gjithë këtë histori, dhe vllai Enriku prandaj thot edhe ka qelluar mbi pjesën tjetër dhe ka bërë masakrën. Bukur, atë flasun të shtë. Bazë dokumenteve, bazë të vërtetës. Ekspertiza. Makina e viktimës, e djalit tim, e fëmijëve të mi, mam një me thanë, me qëni sakt, nuk ka as mbetje baruti, as qitje nga brenda, as armë, as gëzhoj. Qa me thonë, unë thash parë, nuk jem një ekspert, unë një ekspert në bazë dokumenteve, e bazë, si ja kam pa me sytë e mi, e kam prek me dorë. Makina nuk ka qitje nga brenda, vetëm nga jashtë. As ka lëviz nga krimi, veni ku ka në Ngjarja, makina tyve ka lëviz me shokë shpia. Ato afer
afër stacionit, ja prish goma. A prish goma, e kanë zhyt vetë me armë, unë nuk e di. Vetëm të logjika të thosë ato, a kanë bën kastilat punë, që a kanë paramenu. Kishin një diçka ato, se kishin një shef policie atë në atë kohë. Se ato nuk e prishin Virgjin, nuk e prishin më djalin tim me mu. Ato para 2-3 vjeç, kanë bë vrasje prap. Gjenë fakte, këto si flasun nuk flas si kaminat. Pra, përpara 23 shtatorit 2015, ju thoni që Toma dhe Enrik Mamli... Po kush? Nuk e di nga këto, të tre, mund të qenë të tre, të dy, në jatë ka shumë me të. Mirë, Zoti Idris, ndalojmë për fare pak... Komshiun tim. Po, sepse jam e detyruar të dalë në një hapësirë publicitare, megjithatë ajo çfarë kemi diskutuar në emisionin e kaluar është që Tom Mamli thot, unë kam qenë i plagosur, ashtu si edhe Zoti Idris, ashtu si ka mbetur i vrar edhe djali i Idrisit. Ne do ndjekim publicitet dhe do rikthehemi më njëherë në studio. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti përsëri në studion e emisionit me zemër të Hapur. Zoti Idris, jemi pikërisht tek pretendimet e familjes Mamli. Unë nuk marr përsi për këtu, me i kundërshtu ata. Unë marr përsi për faktet, me dokumentat. Unë i besoj ekspertëve e përsi gjyqësore. Ju thoni që edhe Tom Mamli është i përfshirë dhe ka merituar... Të tre. Kush të tre? Sepse në makinë flitet që ka qenë Toma... Toma, Enriku, emrin tjetër shumë kujtohet. Ata kanë lëviz pasi se diç e kanë shumë Morin. Jenë në kamerët aty, se e kanë nxjerrë në Kosovë, në Kosovë një të avion e ka hik. Kanë qenë të tre në fillim, kanë qenë të tre në kërkim. Kjo është problem shumë i thellë, nuk kam punë me drejtësi, nuk kam punë me këto, me Mamlit. Se në Shqipëri mund të ketë shumë, mund të ketë 50 vete, 100 vete. Unë ka mundësi mu marë me, është bile, nuk ka shonë kjo ka shonë një avokat tjetër, a më thamë mu, a e falë gjakun. Gjakun, unë të shënë kjo është anakoronikë, nuk... Çdo avokat e thotë, a e falë? Avokat ka detën e vetë, po logika të thotë se në 1922, në mblidhja kom 26 në OKB, s'ka punë gjako këtu, këtu ka... nuk ka punë gjako. Pa atyre pse i gjithë familja Mamli është në arati për veç vajzës? Nuk kërkoj veçgjësia... Zoti Idris. Nga cila anë të vija adamshë për shoqërinë, për familjen, për gjithë. Pra, ju nuk jeni në gjak me familjen Mamli. Ky është lajmi i mirë që mund t'japim sot. O s'kam asi diçka, unë kam nënë drejtësi shtetit. Po kjo është lajmi më i mirë që mund t'japim asaj familjeje. Ajo familje ka lënë pasuri, banesë, po ka lënë që jenë fajtor, kemë frikë. Frika të sakot vret, robi i kishtë vret, se robi mje nuk vret kur. Për ne kam përfundum këtë shkallë. Ma shumë vret drejtësia. Fillim me drejtësin. Nuk më që kërkush fjallë. As polis gjyqësor, as prokuror. A në mas 3 mush bëna i qikë ma mirë. Drejtës ka ishte akoma, po duke se më ka quve, se më të gënjët është. Jesë du me gënjën, po nuk më kujtohet, a më ka quve ftes i polici gjyqësore, ajo. Nuk kemi sigurt. E kam marrë kontakt me ta, qish fola me ju, ja tërgova komplet historinë. Edhe më qëj fjallë me telefon, mas e i muaj 2 muaj, të shkysh ta ke spitali civil, ke mjekësia ligjore. Unë faktikisht nuk e dirë qarë, me thonë drejtën, se qarë roli, unë këto sa tu mjeku plakna, me më dhënë e njëm. Ato ishte një mjek mund të ishte aji, mos unë i thush mjek, do të i thamë të ashtë se përdërsa më punë atë. Kushat të i Evis Tafa, edhe e vreti këtu e mati mi i copë. E i thash, nevra logë i thash. Unë tha, nuk kem tha ambulansë të këtu, nuk kem spital. Për qa i thash, mjekësi ligjore. Ka thonë policia gjyqësore, ka ardhë, tha, unë bëj punën time. Mirë, i thash, më falë, i thash, pyta. Se kur s'di, taman banë gabime. I thash, më falë, i thash. Edhe o interesu këj polici gjyqësore, a shkova së shkove. Tak më dojë që mu me thanë, të këtë ditë që drejtësia që alokëna, thash, që... Edhe si që më nëva, ashtu më dollë. E në shkova ke prokurori. O nuk e di shë kush është prokurori seancës. Prokurori qështjes? I qështjes. Takova të që jam maj madhe aty.
atëherë në 2015. Krye prokurorin. Krye prokurorin e rrethit. Edhe më ngushllej për humin e djalit. Tha, si është puna? Edhe për i herë më tha, mu po makina ti, tha, pse ka pluma, tha. I thash, pëtë ekspertët, i thash, unë kam qëllu në vend gjarë, për unë s'kam pa gjarë, i thash, kështu kam fëllë dhe më spjerë u shtarak, se s'kisha pa. Gjase nuk më la gjaku më lejësët, nuk pash ma unë, vetëm kura kam pa vetën, atje bilem e kisha tensionin 20 me 10, nuk, edhe shneti jo i mirë, e isha shumë smurë me thënë drejtën. E u smuna ma shumë akoma, kur nuk erë në ropë të minja. Të më dozhi mu, thash ka rëdhë, kisha i fmi më bunë kë shkolla, thasha nga tru me njerëzit aty me nëzansit, ka karë prindi, e ka qëllu kjo ata. Ato më shkemenje mu, nuk më shkemenje se mund të tali me vërakta. Zoti Idris, ashtu si edhe familja tjetër, familja Mamli, ju jeni pak naqur me drejtsin, që ka dhënë dënim kapital për vëllezrit Mamli 29 dhe 22 vjetë heqëlerie. Nuk jeni i kënaqur me këtë dënim të tyre? Unë e thash parë. Unë nuk e paraqikoj unë dënimin e gjykatës. Unë paraqikoj se e ka balancu viktimët me kriminelet. Unë kam punë një hepa të viktimën me kriminelin e kanë balancu. Qëse më jepet mundësia, unë kam marrë me akuzu prokurorin e çështjes seancës, se ma prej e fjallën për nëse ke a drita jotë. Më thuaj pak, unë ka marrë me denuncu, o në burg, o prokurori i seancës, sene, i harrova emri të Nuk ka rëndësi emri prokurorit, prokurori e di se kush është. Po, prokurori e di... Sa e marrë kështu, më thot dhe hekat, tha. Unë tha jemi pa mbarur. I thash, jene gjithë mbarur para ligjit, si presidenti, si këtë institucionit. Jemi gjithë barabartë, është e vërtet kjo. Unë sun jam usha menin ati, sa ata, këto ju jeni më shkollë. Pse zoti Idrizi i pak naqur me prokurorin? Pse i pak naqur me prokurorin? Çfarë bëri prokurori? Prokurori tha... Pse e balancoi viktimën me kriminalin që thoni? Fëmija jotë tha, ka gjuj, tha, aty tha. Fëmijët e mi ka gjuj ato i ka hik timoni, e na përplas me të. I thash, nuk ka e vërtet, i thash, nuk ka as nitrate, as gëzhoj, sa e përmena në shparë, se s'është një me përsi 2 herë, se në hamë kohën. I thash, nuk ka e vërtet, i thash, po ti e i pavarë, pa qatë dush, unë kam drejtën time, i thash. Unë do të kërkoj instancën pa të larta. Unë kam shkryt djetër gjithë dhe instancën, edhe ambasadorët Amerikanë. Për se shumë, jo i pak nësë, për ato unë i akuzit për mshefje krimi, mos gallëzim krimi, se prokurori është i saktë, e në avokatët dhe njërë Moratin, me orë Fërini, ne e të në vra kalamit, pa pik turpi, aja e vetja, së në e para që këtë, pëse si visht, 50.000 euro, pa i ka ngele ora mes natë ati të shte. Të luta, i sjarojmë këtë gjëra. Zoti Ilir Murati, Zoti Dajit Beqiri dhe shumë avokatë të tjerë të ndëruar, janë profesione të lira. Çfarë do të thotë? Që nuk varen nga askush. Po, në qësa e di, më shef krimin i lirë është, a e ka di si ka qënë 3 vlezrit. Tani, avokatët, nuk e di në ndërgjigjen e tyre. Aja është korupcion, i ka gjitha si e di ka. Mund të zoti i dajet, avokati është për të mbrojtur klientin e ti. Qofta i fajshëm, apo edhe i pa fajshëm. Edhe prokurori, edhe gjyqtari e Orela Ra. Jo, gjyqtari dhe prokurori janë bërë aty dhe paguen me taksatonë. Pse më lini ju mu me përfundu atë fjallën, që du me thanë. Po qarë ka premu me disë fjallën? Ke padrejtësi bën ata? Çfarë padrejtësie bën me ty ata në rastin konkret? Se janë dënuar. Rastin konkret? A janë dënuar? A shkëmbim zjarri, tha. Po mirë, në rregull. A janë dënuar? Çfarë shkëmbim zjarri? Unë të shti të më arrestoni sa të dal. Jo, po për të më arrestoni që se ka shkëmbim zjarri. Prokurori dhe gjykata ke nuk dënoi. Se ata janë dënuar. Po pse jo? Pse nuk? Ka dënuar gjëna vllajtimër, ka dënuar 12 vjet kot. Po do të thotë që ka pasur shkëmbim zjarri. Kush e plagosi Tom Mamlin? Tom Mamli nuk ka plagos, i ka ra mëzysh, i ka ra komplet plaga. E më të plagos i fëmijë, po që plaga e freskët, i vjet 2 vjet kuptohet. A plagosat ditë sa plagosat ditë. Ju thoni që Tom Mamli nuk është plagosur, s'ka pasur shkëmbim zjarri? Ka hedh poshtë. Po nipi juaj, pse është dënuar? Nipi juaj, pse është dënuar? Po pse u dënuar nipi juaj me 12 vjet? Ku nuk ka pasur shkëmbim zjarri? Po domethënë ka qelluar. Po nuk ka qelluar. Ngelin ai një dëmtuar në pala tjetër. Asnjë.
A i thotë të jem dëmtuar, thotë më kishtë. Pala tjetër thotë që Tom Mamli ka qenë një plagosur, pala tjetër. Kush thotë? Toma kështu të deklaron. Jo, unë kam dokumentat. Unë thash parë, i besoj ekspertizës. Po ti bere kallëzim në të njëjtën kohë kur filloi çështja penale për djalin tënd si viktim, ti për veten tënde që u plagose, bere kallëzim? Si s'bëre kallëzim? Po si u vendos për ty ja? O, nuk e di akoma, me thonë drejtën. Se kam marrë vendimin këtu ka apeli në Tiranë akoma. Nuk e di, nuk më interesa. Po, ke bërë një kallëzim ti, edhe ta ka hedhur poshtë prokuroria, edhe ke kërkuar deri në gjykatë apelit të Shkodrës. Po, ka në atje. Çfarë është kjo? Për mund tim falsifikim. Kysh falsifikim? Falsifikim dokumentash për çezer balet. Si kënë qanë fillimi, i kanë e këbasi mas qefi. Po për veten tënde, apo i ke bërë për tjetër kënd? Po për gjithë, për këtë çështje. Për veten time edhe për djalin që kam burg 12 vjetë. Ka brazu kriminalet me viktimen. A ka gjanë më të fort? Pra nga kjo masakra të dyja palët kanë dalë fajtorë. Edhe vendet afrikane si në vende, si kërë morë përvarësim para 20 vjeç, nuk në të ke punë. Edhe më Sirisja, vatë luftë e Afganistan, nuk në të ke punë. Ata më vritën, për luftë, e di pse vritën. Edhe unë më vram kënë e Turqisë, më vratë parit tonë, joti, zgjidhi. E në gjatë luftës, të shë lufta i ka këtë gjalla, për nësë në më ka pas. Po ne ishim në ko paqe, nuk ishim në ko lufta, është kështu apo jo? Bravo. Megjithatë, ju thoni dhe deklaroni që unë nuk jam në gjak me familjen Mamli, pavarësisht se ato e kanë ndirë veten fajtor, apo ju ka respektuar ju si familje viktimës. Unë nuk jem në gjak me kërkat. Dhe janë larguar nga territori tyre. Zonja gazetare shumë simpatike, vlezit e mi, fmit e vlezit mi, s'kem pas asnjëherë problem me drejtësinë, as me polici, as me gjykat, as me prokurori, ashtë rasti i parë. Kurse këta kanë pas gjithmonë kanë pas probleme. Të e në faktume, nuk ka puna si i thamun. Bile 2 javë 3 javë parë se më vrasin fëmin, e kanë kap ato familje, e kanë kap ato grabit, ato ku dëgjon çfarë thamun. Ne nuk na duhet jeta e tyre. Ato, thoni ju, janë persona problematik dhe si të tjeni keni njohur. Ka ble shdrejtsin me lek. Ka thuj prokuroria është... A i sene do të jetë i fëqishëm, mund të këtë Zoti Driz, gjithkush qytetarët që vinë në këtë studio të njëjtën frazë deklarojnë, që drejtësia është e blerë me para. Prokurori, gjyqtari kanë marrë para. Më folë për rastin tim. Për rastin tuaj, ke prova të më thuash Kam. Se kush i ka marrë këto para dhe nga kush? Mi vërteton dot? Po e vërtetoj që prokurori që ka mundësi me notë kështu. Me barazu viktimen me... Po si pra e barazu viktimen, zoti Idris? Mund t'jeni pak me barazu se e kanë shkuj shkëmbim zjarë që kanë dënu djalin 12 vjetë. Po aty ka pasur shkëmbim zjarri? Nuk ka pas ku kishte shkëmbim. Pra, ju, para ju e ka qenë e parë ma të osur edhe njëherë të lutëm. Armë jo. Nga krimi s'kën hik. Edhe këtë njënë se të Gëndjan e lezi që a 12 vetë në burg, a i ka përcio këfomën kësëvali ushtarak. Ka ardhë, nuk kam qefe me hik. Edhe ka pas dik këtë plansi, nga pluma që i kënë hik ne. Pa ka rrujë për e nija. Megjithatë, unë e shoh që ju keni një luftë me drejtësinë, me prokurorin dhe me gjyqtarët e çështjes. Me ata ke punën tënde. Nuk ka punë me Mamlit. Dhe ajo që më deklarove në këtë studio është shumë fisnike dhe qytetare. Nuk jam në gjak me familjen Mamli, keni thënë. Ja, unë e në drejtësisë. Ju keni punën tuaj me drejtësinë. Nëse drejtësia në rastin tënd nuk ka funksionuar dhe janë manipuluar provat dhe faktet, keni të drejtë ta ndiqni deri në fund. Jo, unë du me denoncu, ta marrin krimet e rënda, shkoj unë për të më arrestoj mua, nuk du edhe ata ditë që... Por fitej përfaqësi nuk du unë ditë që në jetë në burg. Të fusin ku do nga do birusat për të fështirë të në Verhoqës. Vetëm dale vërteta. Ne në këtë studio denoncimin për herë të parë kemi marrë nga familja Mamli, të cilët janë të terrorizuar për faktin se e din që me familjen tuaj janë në gjak. Lajmi i mirë për familjen Mamli, drejt për së drejti nga kjo studio, është që ju dy familjet nuk jeni në gjak me njëra tjetrën. Por duhet kuptuar edhe pala tjetër që ju ka respektuar, se ju jetoni shumë afër njëri tjetrit. Kanë lënë gjithçka, pasuri, banesë dhe janë larguar dhe janë arratit. Po e keni pyet ju pse i ke lënë? Unë do ta kisha pyetur zoti Idris, unë kërkova ashtu se ju deklaruat në emisionin e kaluar që këtu të kisha babajnë e familjes Mamli dhe ju deklaruat që unë dua të jemi vetëm në këtë studio. Po. Më thatë kështu apo jo? Tani përgjigjen nuk ja u jap dot. Përgjigjen do ta merrni një ditë tjetër kur babai i asaj familje të vinë në këtë studio dhe t'ju kem nga ana tjetër në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Ose nëse pranoni që sot ne mund të bëjmë një lidhje telefonike me ta. Nëse ka mundësi zonja gazetare, unë këtë emision unë kam marrë për denoncim
prokurorin, edhe gjyqtarin, Arvel Arapi, se manipuloheshim me avokatin. Avokati im 80 vjeç, Rahman mund ta njoh zoti avokat. Ai Rahman Sinani. Kinani. Ai s'ka munguar si herë, kjo ka munguar 20 herë. Atje më laç, e një 10 herë këtu në apel, ma ka vizitu jetën 4 vjetë gjys. Megjithatë, të gjithë emrat që ju përmendën, qoftë prokurori dhe njerëz të përfshirë që ju keni denoncim për ta, gjë që ishte e paparashikuar për mua në këtë emision, ne jo vetëm që i kërkojmë ndjes për përmendjen e emrave, por në qoftë se ata duan të jenë përballë jush, janë të ftuar dhe ata një ditë në emisionin e Zemër të Hapur me gjithë dokumentacionet, ose çështja leti takoj drejtësisë shqiptare se kush nga palët do fitoj. Prokurori, gjyqtari apo njerëzit e përfshirë që nuk kanë dhënë drejtësi dhe kanë barazuar viktimën, thoni ju, me kriminalin. S'ka shkëmbim aty, shkëmbim. Pra, ka rënë poshtë pista e shkëmbimit të zjarrit. Se kam dokumenta, kam fakte. Oke, ju thoni keni dokumenta dhe fakte, le ta vendosi tashmë drejtësia. Mua më intereson familja Mamli që ka bërë denoncimin edhe ju. Avokat, lajmi i mirë mbriti që dy familjet nuk janë gjak me njëra tjetrën. Me mu, jo, sa më gjak me mu. Unë e kam lënë drejtësisë. Ja ka lënë drejtësisë. Një drejtësi që nuk funksionon, emrat e funksionarëve të drejtësisë ju përmendën në këtë studio, i ftojmë një ditë për le të vinë në këtë studio. O të dënomun për dëshmi të rrem, o të marrën dënimin ato. E thamë disa herë. Le të fokusohemi tek masakra. Edhe një pyetje të fundit. A duhet ishte parandaluar kjo masakrë, zoti Idris, sipas teje? Sipas me, nga ana jonë, Nuk ka rëndësi se nga kush. Duhet ishte parandaluar. Nuk shkote menja se ato do të marrin, unë nuk i kam pa ravole. A ka dalë sikur e ka pra me ravole ekspertiza e djalin. Unë nuk i kam pa vetëm 2 gujë zjarri kam pa. Mirë. Tani ngjarja është e rëndë, është shumë e rëndë. Është një ngjarje që ka ndodhur në një vend ku ndodhin gjithmonë ngjarje të kësaj natyre. Domethënë është burim krimi ajo zonë aty. Nëse flet për rrethin e Krujës, po fole për fshatin Zez në Nikël, edhe për Zhejën, edhe atë zonën aty për rreth, domethënë në zonën e Kurbinit, janë 2 vatra zjarri të rënda që gjithmonë, domethënë ka patur vrasje, gjithmonë ka patur konflikte, hasmërira edhe krime të shëmtuara. Kështu që në këtë aspekt e keqja më e madhe edhe e familjarëve që jetojnë në atë zonë, edhe atyre që janë më të rinj, po kryesisht atyre që janë më të vjetër, e keqja më e madhe është se nuk punojnë me fëmijët e tyre që kur janë të vegjël për t'u shpjeguar që çfarë është kjo zonë, çfarë ka kjo si karakteristik, çfarë të toleron kjo dhe çfarë nuk toleron, për çfarë vritesh këtu për qoftë dhe për një fjalë goje, dhe duke u thënë që kur janë të vegjël, atëherë edhe çfarë qëndrimi duhet të mbash, çfarë distancë duhet të mbash ti me këto në lagje apo në këtë fshat apo në këtë rreth e tjera, me qëllim që kurrën e kurrës mos e përdor fjalën e fundit të parën. Kurrën e kurrës mos e përdor kërcënimin. Kurrën e kurrës mos e qello tjetrin, se një pllem të sjell plumbin pastaj, sepse e tillë është edukuar, domethënë ajo për keq, ajo zonë, sikur se ka dhe vatra tjera zjarri në Shqipëri. Dhe duke punuar kysh kur janë ata të vegjël, atëre ai e di dhe nuk do të ndodhte kurrë në kurrë ajo ngjarje që ka ndodhur në Suedi. Që ai do vinte edhe për një konflikt edhe vete e rre, e gjillon. Ju thoni që familja duhet ta edukojë apo jo? Do, po familja është e para, kryesorja e kryesores. E para, ajo duhet ta bëjë një gjë të tillë. Duhet ketë edhe struktura shtetërore në ndërhyrjen e edukimit të individit, të familjes, të shoqërisë. Problemi është që ne këto struktura kanë vdekur, këto struktura tashme, këtë gjë duhet ta bëj edhe ai plot fuqishmi që është aty i policisë, duhet ta bëj edhe pushteti vendor, atje me ato njësitë administrative që ka, duhet ta bëj edhe ai kryetari i këshillit i fshatit që është, pra ka disa struktura, po asnjë nuk është në pozicionin e vet.
Hem e din, hem shikojnë ditë për ditë që ndodhin vrasje tjera, edhe kur vjen problemi ato që parandalojnë, ato që janë faktor parandalus, ato nuk i përdorin ato mjete. Shkolla ka të vetën e vetë. Edhe shkolla duhet bëj goxha punë vetë shkolla me nxënësit që ka në ai fshat apo në fshatra tjera. Edhe këto janë probleme, janë tema që duhen trajtuar, këtë do a bëj psikologu i shkollës atje, punojësit social që janë bashki tjera, nuk e bëjnë. Dhe përjedhoj, ju e shikoni që vajti atje dhe e bëri konfliktin, a i qëlloj. Po a i raje ka qenë një plem ka qenë, e thjesht ka qenë. Po ja që në psikologjin e ati që ka mosbindjen edhe ka atë që mendon se forcën e ligjit nuk e nje, po mendon se forcën e ka i, e ka vetëgjujësia e ti, a i ruan momentin pasaj kur ti vi edhe për të marrë hak. Dalim tek pak kënaqësitë të dyja palëve, se kam dy palë të pak kënaqur nga drejtësia, por fillimisht ju kërkoj ndjes. Një hapësirë e shkurtër publicitare dhe rikthehemi. Miqtë e mi, mbas kësaj hapësire publicitare jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur, avokat. Përpara se të më thuash pak kënaqësinë e palëve, më kërkoj zoti Idris fjalën. Po zoti Idris. Faleminderit. Unë jem pjesërisht, për sa fole, jem dakord. Jo që Mamurrasja është zonë konflikti. Ka unë fshatin kur rion në fush Mamurras... Thash për zheja. Për zheja, po, dakord, për zheja. Thash zheja 1 edhe zeza 2. Ta dëgjojmë avokatin deri në fund. Pse palët janë të pakënaqur, avokat? Prit. Tani pse janë dyja palët pakënaqur? Këtu çështja është komplekse. Edhe në një çështje të tillë komplekse, faktikisht ja ka dhënë një lloj zgjidhje organi i akuzës dhe ka çuar në gjyq nga pala që kanë vrarë viktimën, djalin e Idrizit, po kanë çuar në gjyq edhe nipin e Idrizit, sepse pretendon organi i akuzës që ka ndodhur atje një plagosje. Është bërë gjyqi dhe gjyqi ka dhënë dënimet përkatëse. Të dyja palët nuk janë dakord. Ajo palë mendon tjetra që është rënduar shumë, se 29 vite thotë dhe 21 tjetër burg janë shumë. Kurse pala tjetër thotë që ne ishim të provokuar, ne u qëlluam e tjera, qarë ne s'patëm asnjë gjë, ata na sulmuan, ata erdhën që të merrin hak. Edhe hakën po e marrin për ngjarje që ka ndodhur në Suedi. Sepse edhe unë thotë, Idrizi vajta në shtëpi që të kërkoj një falje tjera për atë, dhe ata më thanë, jo, nuk ka falje. Një gjë të tillë. Nuk po futem në ato që çfarë do bënte ky kur ata thonë nuk ta falim. Se çfarë do të bënte ky vetë me njerëzit e vet, me vllanë e vet, me njerëz me autoritet, me organet e pushtetit, me policinë e tjera me radhë. Pra duhet kishte pas denoncime thua ti. Duhet kishte pas denoncime paraprake. Patjetër, po pse si mund të rish, domethënë nuk do të rish dot në këtë situatë kur tjetri të thotë atëre dhe vatën e zjarrit e ka aty brenda, kur të duash të ndodhe keqja. Do t'japsh alarmin në këtë situatë. Por tani njerëzit edhe një çik, domethënë, ai kur i vajti tek shtëpia vetë atëre mori vesh, po botha, erdhi e keqja te shtëpia ime, atëre besoj kur i vajti te dera, se nuk i besojmë kollajne, ne i marrim çik me mendje lehtësi. Po nejse. Tani problemi është që gjykata e shkallës pare ka dhënë verdiktin e vet. Dhe këta kanë shkuar dhe në gjykatë apelit. Ajo palë tani që pretendon që është dënuar ashpër e tjera me radhë, ne nuk mund të themi dot absolutisht gjë tani se vendimi mori formën e prerë dhe gjykata e apelit tha që vendimi është i drejtë për 29 vjet e për 22 vjet. Kanë bërë rekurs avokat. Tani ata e kanë çuar në gjykatën e lartë çështjen. Kanë pretendimet e tyre. Pretendimi i tyre është që ishim të provokuar, dy duar për një kokë, na qelluan e tjera. Vetëm mbrojtje kanë deklaruar ata. Vetëm mbrojtje thonë ata. Tani, por problemi është këta thonë që e bën për hakmarrje dhe faktikisht organi i akuzës dhe gjykata ka mbajtur linjën e vrasjes me paramendim. Pra djali këtij është vrarë me paramendim. Ata e kanë bërë thjesht dhe vetëm ngrinja që ka ndodhur. Kështu ka mbajtur qendrim gjykata. Tani për problemin e palës tjetër ne nuk mund të themi dot asnjë gjë, se ata i kanë bërë, i kanë përdorur të gjitha ato mjete ligjore që duhet dhe tani e kanë çuar çështën edhe në gjykatën e lartë. Kurse edhe vetë Idrizi i ka bërë gjitha manovrat, domethënë në kuptimin e mirë të fjalës, që se shpajtuar me vendimin, ka thënë që po ma dënoni kot nipin,
ka thënë që ngjarja nuk është kjo, po e keni manipuluar e tjera, dhe ka bërë një kallëzim të ri në prokurori. Ja ka çori ka thënë prokurorisë që hetojeni më mirë, më pyesni më mirë mua, t'u jap dhe prova tjera e fakte tjera, të mberet dhe një ekspertim tjetër t'i shikoj, domethënë që ka drejt ai eksperti që i jep këto vlerësime dhe që e quan çështje, domethënë sikur ka faje dhe pa lajime e tjera. Dhe prokuroria ja ka hedhur poshtë. Ka thënë që nuk e të drejtë. Ky e ka ankimuar në gjykatën e shkallës parë. Gjykata e shkallës parë Lezhës i ka dhënë të drejtë Idrizit. Edhe i thot prokurorisë që e ke hetuar të çështjen për ciptas, i ke dhënë një përgjigje thot pa bërë asnjë lloj hetimi, pa i shtruar të gjitha ato mjetet dhe rrugët ligjore dhe provat që ky njeri ta afron. Dëgjoj me vëmendje, i thot gjykata e shkallës parë, merri të gjitha provat që ky thot, në rast se ka vend për ta riçelur, për ta rihapur hetimin, të rihapet nga e para, atë prokurori s'ka qenë dakord me këtë vendim të gjykatës, e ka çuar apelin e Shkodrës. Apeli ka vendosur që ka drejt gjykata e Lezhës sot dhe të kthehet prapë në hetim. Dhe kjo çështje akoma është në rihetim tani, nuk është mbyllur akoma. Pra kemi një çështje që është në rihetim. Pra qartë ankimi i Idrizit është në rihetim, por jetohet. Kështu që të dyja palët. Ky rihetim sipas nuhatis tënde profesionale për kaq vitesh, edhe në rolin e gjyqtarit, por edhe në rolin e avokatit. Mund të më thuash avokat ku do shpieri rihetimi? Do jemi përsëri në të njëjtat kushte apo do dalim prova dhe fakte të reja? Po tani ne nuk e paragjykojmë dot se edhe vetë Idrizi thot kam fakte, kam prova, po edhe sot këtu të reja nuk na tha gjë neve. Do vej te prokuroria, kur të vej atje dua thot atyre çka ka. Do kovatojnë atyre, do t'ja japi, ata do i vlerësojnë, do ta shikojnë. Ka vend pastaj që duhet rihetuar kjo çështje, po të ketë vend që duhet rihetuar, kanë ngelur prova që nuk janë marrë ose janë trajtuar keq e tjera me radhë, atëherë kërkohet rigjykimi i çështjes dhe avokati i palës së viktimës me njerë kërkon që të rigjykohet dhe njerë se ka fakte të reja, prova të reja, cilat po të diheshi në gjykim. Do kemi përmbysje situatës, si mendon? Do kemi përmbysje situatës? Nuk e paragjykoj dot se nuk e di çfarë fakte çfarë prova ka. Jo, nuk e di, nuk mund të them. Zoti Idrizi është i bindur që do kemi përmbysje të situatës. Jo, prova tani kam trest. Por e rëndësishme është kjo që thot Idrizi, kjo është shumë e rëndësishme që njerëzit e këtij vendi, ashtu si kurse edhe vetë Idrizi e të gjitha ata të zhej se zezë, na janë e na nuk janë, forca në dorën tënde si qytetar e shkrin. Forca në dorën e shtetit është ligj, zbatimi i ligjit. Lerja forcën ligjit, shtetit. Ai e rregullon e normalizon situatën dhe po besove te ligji, po besove te shteti, po besove te drejtësia, domethënë e bën gjumin e qetë dhe rehat nuk të ndodh absolutisht asnjë lloj gjëje. Kështu që ky më të ardhmen për fëmijët të tjerë që ka, ne e ngushëllojmë për çfarë ndodhi dhe është fatkeqësi nga më të rëndat, po për fëmijët e tjerë, për një prembesa që do të lindin, këtë qëndrim do të mbajë siç e mbajti edhe sot. Në të njëjtën linjë, se ju e dëgjuat. Siç e mbajti edhe sot. Pra, shteti do bëj të vetë. Okej. Edhe atiller janë. Faleminderit avokat, po zoti Idrisa më duhet ta shpëtoj prova. Po. Se emocionet janë shumë faktorë. Ne nuk i duam provat. Jo, prova. Sepse është çështje në hetim. Është rihetimi dhe nuk na intereson. Plaga ime ka qenë. Plaga jote është e dukshme. 15 ditë, e kanë bërë 9 ditë ato miksis ligjore. Hekja organin që më shumë dhëmë me ta si kanë hek organin, ja kanë bërë plak letë. Nuk di që vetëm këtu kënë në Zilaf. Kurse djali vllajt tim, ka hërë 3 centim larg zemrës, ka 2 pluma, ka hërë këtu dhe këtu. Megjithatë, zoti. E ka bërë plak letë, jo të rrezikshëm për jetë. Diku dua të ndaloj unë, ajo që më bën përshtypje dhe është themra e akilit në gjithë këtë histori, nga ajo që kam dëgjuar edhe nga vëllezrit Mamli. Vëllezrit Mamli, përpara se të bëhej dhe masakra dhe shkëmbimi i zjarrit që ju thoni nuk ka ekzistuar, kanë pasur një konflikt me kushuririn e tyre. Ai është themra e akilit. Nëse ky person zbërthet dhe deklaron pse ka pasur këtë konfrontim fizik me kushurinë e tyre dhe më pas ndodhi masakra juaj, e gjithë historia më pas do zbërthehet. Por nuk duam të hym këtyre detajeve ditën e sotme sepse është një çështje në rihetim. Nuk duam të bëjmë as rolin e prokurorit dhe as rolin e gjyqtarit. Për të kaluar tek Eduardi, për dëgjuar psikologun. Eduard, fisnikëria e qytetaria, po e them për të disatën herë e këtij zotërie në një linjë edhe me apelin e fuqishëm që tha avokati, nuk duhet që forca të jetë në duart e individit, forca duhet të jetë në dorën e ligjit dhe të shtetit, sepse kështu
parandalojmë ngjarje të një tragjedie të tillë. Besoj se jeni dakord dhe ju dhe familja tjetër duhet jetë dhe më e qetë sot, se nuk është në gjak me familjen Tafa. Kjo është e vërtetë dhe mbështes shumët e që tha zoti Idrisi, sepse është një gjest sublim për të hudhur dritë edhe mbi brezat dhe mbi familjet që nuk kanë pse të rinë ngujuar ose të jenë pengi frikës të një hakmarrje të mundshme. Psikologjikisht është e domosdoshme që krahas aspekti juridik, shihet domethënë me një sy edhe kronologjia e ngjarjes që flasin për një rast që është importuar nga Suedia, ka ardhur për të sqaruar këtu. Këtu nuk është sqaruar, madje ka denigruar dhe është ashpërsuar. Por kjo mendoj që tregon dhe pak pafuqi. Ose ka pasur persona që qëllimisht e kanë sjellë të ngjarje këtu, po ta vëshëria ajo që tregoi zoti Idris është që nipi ka menduar që djali më i vogël i familjes Mamli e ka parë shtrëmbur. Unë nuk e di nëse ka parë apo jo, po se si mundet nga një e parë e shtrëmbur të kemi një masakër të tillë, kjo është për të diskutuar. Nga ana emocionale, Nuk mendoj që është një indicie për të përshkallëzuar domethënë gjëra për të arritur në hiperplasje. Unë them natet e vjetra të pambyllura në Suedi kanë çuar, besoj. Ajo është një akt tepër i rëndë që nuk besoj që askush nga ne nuk dëshiron që as ta shikojë dhe jo më ta prek. Madje edhe Idrisi nuk ka dëshiruar kurrë sepse kanë qenë pro një zgjidhje problematike. Po duke qenë se ne ndoshta jemi akoma ajo shoqëria që pretendojmë të zgjidhim gjërat vet, sepse mendojmë që zgjidhja më mirë është bëjmë dhe vetë gjysmë për të sqaruar më tepër gjërat nga afër, gjërat nuk kanë gjetur zgjidhje dhe kanë precipituar, kanë. Megjithatë, një javë përpara se të ndodhte kjo masakër, Aleksandri është rrahur, ashtu siç pohoi edhe zoti Idris, nga dy niprit e tij, pikërisht për këtë të parën shtrëmbur. Por kur Tom Mamli nga burgu deklaroi që unë atë ditë kam qenë në bashki, brenda në bashki dhe vllai im ka ardhur dhe unë nuk kam ditur që ai ka qenë i armatosur, kemi pikërisht edhe Aleksandrin i cili mbas kësaj rraje ka lëvizur i armatosur. Pra kemi dy familje të cilat në gjatë nxehtësie sipër, edhe pse kryefamiljarët e tyre nuk e kanë ulur dot gjakun, kanë shkuar pastaj në këtë tragjedi që jemi sot, me dënime, me humbje jete, me plagosin e këtij zotëris, që shenjat i ka të dukshme në portret. Prandaj, sipas këndvështrimit tënd, si mund të ulen gjakrat në momente të tilla për ta parandaluar tragjedinë më pas? Momente të tilla mendoj që duke filluar nga strukturat përkatëse, duke filluar nga fuqia e familjeve, duke parë dhe rrethin shoqëror, sidomos janë një mekanizëm shumë i fortë njerëz që njohin të dy palët, duhet të ishin integruar më tepër mbi situatën për të arritur dhe për të ulur gjakrat. Fakti që ka pasur takime dhe nuk është gjetur, kjo arrim prapë ka ajo pjesa që nga hakmarrje fatkeqësisht shpresojmë që mos shkojnë gjakmarrje, dhe kjo ishte besoj mesazhi më i fortë i Idrisit, cilin unë së pari ngushëlloj për humbjen e djalit, por e përgëzoj dhe inkurajoj të dy familjet që ata gjejnë një urë komunikimi dhe të japin fund, sepse është një ngjarje që ka dëmtuar të dy familjet. Disa familja Idrisit duke humbur jetën, familja tjetër duke humbur lirinë, dhe besoj që do ishte një mënyrë më e mirë për t'i dhënë një mundësi që të dy familjet sqarohen dhe mos të vazhdojë. Kushti që vuri në emisionin e kaluar zoti Idris në lidhje të drejtë për drejtë telefonike përkundrejt motrës së vetme të familjes Mamli, Valbonës, ka qenë pikërisht tregoni të vërtetën dhe gjithçka do mbyllet aty. Por ju kërkoni të vërtetën tuaj, ato mund të kenë të vërtetën e tyre. Megjithatë, mesazhi u dha ditën e sotme, ju nuk jeni në gjak. Kushdo qoftë e vërteta, ju nuk jeni në gjak me njëri tjetrin, apo jo? Ta japim me misionin e parë, ju më thatë për viktimën. Marim këto punë, nëse ke kohë, mas trem, kur të marroj drejtësia me këtë? Po patjetër, ju pres në këtë studio. Mund të numrin e telefonit e kam unë, pa mërzit, merri shkrimtarën, të kallëzoj se unë 80%... Ja ku e kemi shkrimtarën? Ja ku e kemi shkrimtarën? 80% unë jemi interesu se çka bë fëmija jashtë. Kuptova. 20% nuk akoma se kam plesu. Marrë drejtësia punë me ne, për këtë emision përsa folëm, edhe unë të vijë, në qësë jem dakord ju, pa tjetër, edhe në qëfë se është dakord edhe Elena. Pa tjetër. Edhe ato lekt, ato si jenë halgji, nuk i du ato lekon. Nga lekët që do fitojnë nga shitja e librave tjerë. Elena ka për detyrë të shkruaj dhe nga shitja e librave ju nuk kërkoni absolutisht asgjë, nga lekët e shitjes së librit ju do t'ja dërgoni një familje në nevojë. Shkrimtarja di vetë se ku i a e ma për vete, a e për emisionit, a e për njëj si a në ju do jeni personazhi i atij libri dhe ju dini të vërtetën tuaj. Po, Eduard, për ta përmbyllur, të lutem. Mbyllja, fjalia fund ishte që fjala fal do thotë fjalë për fjalë zgjidhje,
Sepse mendoj që është edhe misioni jonë gjithë si njerëz që të pakën brezave që vinë në jetë, mos u trashëgojmë këtë lloj ngjarjesh, po t'u japim një kulturë krejt tjetër drejt zgjidhjes, sepse zgjidhja do ishte më e mirë dhe për të parandaluar raste tjera që mund ndodhen në rrethin shoqëror. Faleminderit, ashtu si edhe avokati, një apel i shëndosh dhe sidomos kur vjen nga brezi i ri, Eduard, siç jeni ju, jo vetëm si profesionist. Po. Nuk duhet vetëm fjalë, duhet edhe shteti. Nëse ba 3.5%, ato ambasadorë që vinë këtu, na i besojmë atyve, terapia shok, nështë kam gabim, ma kështu e kuptoj unë. Unë do të flasë si shkuptoj sa di, sa intelekt kam. Roli i medias dhe jonit është sensibilizojnë. Ta shë pak usit e përën do të këndërërën për arsimin këtu. Se unë të rrisë, bëjmë për mire doktoresh, e në thitë Gjermani, qërë fitovë unë, as të rësuzën zjaku, as lek, as i zjakë. Më rofta jo... Në qofë sa të djemë që janë përfshirë në këtë masakër, do t'i kishin kushtuar më shumë vëmendje dijes dhe arsimi si që të ju, atëherë do kishin qytetar më të mirë dhe nuk do kishin ndodhur masakra. Në marrëdhënie me studentët fakt Elena, të doli një punë tjetër, po këto është të shkruash një skenar. Fakt është shumë e vështirë të shkruash një skenar të vërtet. Është njësoj si të flasësh për historinë e Skënderbeut në një kohë moderne, ne e shohim ndryshe. E njëjta gjë është të shkruash historinë e zotërisë në një kohë e cila akoma ushqen në brezat të ri, në brezin tim të Eduardit, akoma ushqen po themi hakmarrje dhe gjakmarrjen. Kjo është komunikimi shumë i vështirë në shoqëri masive, në shoqërinë në cilën jetojmë sot. Në fakt, në momentin që nuk do ishte hakmarrja, po unë kam një her pas here e them në gjitha bisedat që bëj dhe në një kafe të zakonshme. Ka një problem shumë të madh me njerëzit që emigrojnë nga Shqipëria, sidomos njerëzit të cilët nuk kanë një formim të plotë dhe nuk integrohen në vendin ku ata shkojnë, por thjesht mbeten emigrant, sepse ata ditën që nisen këtu, mendojnë se Shqipëria ka mbetur këtu dhe atyre u stopon ora, nuk u ecë më ora. Dhe kthehen po prapë me hakmarrje për një shuplak, e kupton? Për një shuplak kemi një. Por ka edhe një problem shumë të madh. Vendet e vogla përgjithsisht prodhojnë konflikte të tilla. Un kam shumë student nga të gjitha zonat e Shqipërisë dhe her pas here, si me shaka, e shikoj si e kanë të kultivuar ato që zysha harrove ti se jam nga Malësia, nga cili vend jam unë, nuk jam nga Lushnja, pa gjuku asnjë. Pra janë vatrat familjare, vatrat shoqërore që nganjëherë i nxisin këto konflikte, i ushqejnë këto konflikte. Nganjëherë ajo dua që zotëria ta jap si shembull dhe të jetë ajo gjakmarrja ose falja e gjakut të jetë e vërtet e fuqishme dhe mos të mbartet në heshtje nga familja, nga nipi, nga trashëgimtarët e të ndjerit, djalit tuaj. Nuk është se neve e bëjmë nëpërmjet një emisioni ose thjesht nëpërmjet një sensibilizimi, duhet, siç tha dhe avokati, ta ushqejmë në të gjitha familjet tona, ta ushqejmë dhe në shkolla dhe në institucione. Të mbledhim armët, mos ketë më armë, ka shumë problematika se ne nuk duhet kapim vetëm një problem, se neve kapim sot vetëm një viktim të cilit ju preft të shpirtin paqe pa diskutim, por ne kemi aq shumë probleme në marrëdhëniet tuaja në ato zona, unë e njoh shumë mirë për arsye të fushatave dhe për arsye të projekteve sensibilizuese her pas here, janë zona të cilat akoma ushqehen me të fortët e familjes. Unë vi nga familje fort dhe akoma jeton ligji i xhunglës në një xhungël, po themi që Elena, ndalem tek fushatat sensibilizuese që e përmendi avokati në fillim të emisionit dhe ju e pas keni bërë. E pas keni bërë, po ka dhënë rezultate kjo fushat sensibilizuese, se mua më duket që jo, se kemi të bëjmë pikërisht me 23 shtator të 2015-s, mu përpara bashkisë së Mamurrasit. Prandaj thash që shoqëria aty dhe përgjithsisht shoqëritë e vogla nuk duhen vetëm fjalë, demagogji, teori, duhet edhe pak praktik me këta individ. Shkurt duan burra të zotë dhe të mençur në familjet e tyre. Në momentin që ata nuk dinë të mbledhin, të kultivojnë breza të ri, pa diskutim të shkojmë deri në këtë. Ne kemi shok, kemi koleg, kemi që akoma deklarohen të zotë se kanë vrarë familjes X apo Y, më thënë. Akoma kemi trima në një kohë moderne, kupton, më thënë. Ka burra të mençur përsëri Shqipëria. Pa diskutim, madje brezat tani nuk është se ne prodhojmë breza moderne të cilët janë profesionalisht të mençur, po këta janë të jetuar të mençur. Këta duhet të dëgjojnë, prandaj ishte kryesia e pleqve atëherë në Malësi, prandaj ishin këto, po themi, shlyerjet e gjaqeve, faljet. Nuk ishin kohë ato burrat e zgjut, se tani janë gjithë të zgjuar dhe vendoseshin sipas radhës, vendoseshin sipas mendjes që kishin, jo sipas background, po themi, performancës. Çfarë shkon në këtë histori kur zotëria thotë, unë nuk jam në gjak me familjen Mamli, po ku i kemi sigurinë që kjo familje duhet jetojë lirë dhe jo narrati?
ku kemi sigurin që do dy familje do jetojnë të lira dhe jo në arrati dhe nuk do zgjohet, dhe thënë ajo dëshira, sepse populli shqiptar është, e ka thënë dhe Bajroni, ka thënë gjithë ata që janë munduar të bëjnë një analizë tipike, e ka sikur e ka në lëkur, sidomos zona nga këto vijnë, nuk është se kanë vetëm para mendjes, para se u flet mendja, u flet nervi, ti je bindur për këtë. Dhe janë njerëz të cilët ju zihen gjaku shumë më shpejt se sa njerëz të tjerë, jo për mungesë të formimit, se ka breza të rinj tani janë shumë inteligjent, të lindur, por jo të kultivuar. Në këto momente çfarë frikson më tepër nga gjithë kjo histori? Mua më frikson ajo kultivimi asaj ndjenjës së akmarrjes e cila në një moment të caktuar, sidomos njerëzve nga ato zona ju zgjohet kështu çuditërisht, ose për po saj është edhe paralelizmi, bashkëtesa me ato njerëz, se ti nuk je aq i Zotit, ti ke babajin të vdekur dhe nuk morë gjakun, ti e ke xhaxhain të vdekur dhe ti nuk morë gjakun, nuk e di se si të zot toka, janë vetëm malësore. Aratia e familjes tjetër çfarë do të thotë, që është respektuar familja e Zotit Idrisi kam në studio? Ndoshta është vendosur një distancë për të mos filluar kjo lufta, le të themi, e vazhdueshme, për të mos patur më konflikt. Ndoshta është një distancë në heshtje, momentalisht derisa drejtësia dhe derisa të reagoj familja e Zotit Idrisi. Për ta mbyllur mirë e mirë të gjithë këtë histori, padyshim që është drejtësia. Vetëm shteti duhet të dy familje, sipas këndvështrimit të Elenës për ta përmbyllur. Në momentin që drejtësia sqaron dhe pakënaqësitë e Zotit Idris dhe familjes tjetër, mendoj fuqizimi i shtetit e parë, që është më e rëndësishmja, që njerëzit të cilët kanë armë të burgosen dhe kthimi shumë ligjeve të tjera që avokati e din janë shumë nevojshme, po i kthe dhe bota, ti kthejmë dhe neve, këta njerëz kriminalë që lëvizin gjithandej dhe këta të fortut. Dhe e dyta, mendoj që Zoti Idris të bëhet një shembull dhe tek breza, tek niprat, ta mbyllim, ndoshta të jetë një figurë e cila përçon paqe dhe bashkëtesë pak më harmonike. E përçon edhe në portret. Edhe në portretin e tij. Shenja e saj masakre është e dukshme në portretin e tij. Faleminderit Elen, faleminderit Eduard, faleminderit avokat. Po, ta mbyllim. Jo, i tha të gjitha, po më lindi ideja mu. Na janë si shqiptar, me zdetar. Si Italia e Jugut. Këto duhet vetëm financim, jo dha mundësi njerëzve mu punësu, me forcu arsimin, forcot në media mëra, po si të forcot arsimin edhe media, nuk merret me këto budallisje, po merret me gjëra të tjera. Bukra. Faleminderit Zoti Idris që të kisha në këtë studio, faleminderit mi që na keni ndjekur edhe ditën e sotme. Vazhdoni të na shkruani në rrjetet tona sociale, në Instagram Emisioni me zemër të hapur, në Facebook Emisioni me zemër të hapur, në faqen e Facebookut bëni dhe denoncimet tuaja përveç mendimeve dhe opinioneve tuaja që jepni për temën e ditës. Njëkohësisht ju na gjeni në agjensinë e lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, por do ndaloj kryesisht edhe në kanalin tonë në YouTube. News 24 bëni, klikoni tek Emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkë ndahemi këtu për të ritakuar në ditën e vim. Deri atëherë miru takofshim.